Në datë 21 dhjetor, Imzi Hoxha, biznesmeni shqiptaro-maqedonas i zhdukur prej vitit 1995, do të mbushte 57 vjeç. Por kjo është ditëlindja që e festojnë vetëm familjarët e tij, pasi prej 18 vitesh ai është zhdukur në mënyrë të mistershme. Në këtë ditë djali i Imziut Ardiani, pas takimit që pati edhe ditën e premte me kryeministrin Edi Rama, ka kërkuar nga personat që ai akuzon të tregojnë se ku janë kockat e babait të tij. Ne si familje bëjmë apel që ta gjejnë mënyrën direkt apo indirekt që të na udhëzojnë deri tek eshtrat, qoftë përmes njerëzve tjerë, qoftë përmes letrave, qoftë përmes internetit, në çfarëdo mënyre që të jetë ajo, dhe kjo punë të mbaroj. Ardian Hoxha vazhdon të përsërisë se në qoftë se problemi i tyre nuk merr zgjidhje, për ta ka edhe kanun dhe lë të kuptohet që mund të marr hak. Ne e dim që babi im s'mund të kthehet. Ne e dim që ai është i vrarë. Andaj që të mos vazhdoj dhimbja. Dhe që të mos i lejnë edhe pasardhës të tyre në gjak, t'i gjejmë eshtrat, t'ja bëjmë një varr dhe të mbaron kjo punë. Ne do t'ja falim gjakun. Nëntorin e vitit të kaluar, gjykata e krimeve të rënda shpalli fajtor Arben Sevgjinin, Avni Koldashin dhe Ilir Kumbarun, por dy të parat u liruan nga akuzat pasi veprat ishin amnistuar, ndërkohë që Kumbaru u gjet fajtor dhe u dënua me 15 vjet burg në munges.